Policia italiane ka goditur një grup të organizuar kriminal që akuzohen për shfrytëzim prostitucionit të pak të 20 vajzave. Vëllezëri shqiptar Eduard dhe Edmond Gjini i konsideruar si drejtuesi bandës do të vuajnë dënimin prej 4 vitesh burg, ndërko që kushëriri i tij Petrit Gjini është dënuar me 5 vite e 4 muaj, së bashku me një shtetase rumune Georgina Caprau. Në krye ishte Edmond Gjini për më shumë se një dekadë në rajonin e Venetos në Itali. Të përfshirë në aktivitetin kriminal ishte edhe një shtetase tjetër rumune dhe dy italianë.